Për të ndërruar miqë, ja ku jemi sërish në emisionin tonë, Raritete ekonomike, duan të flasim për një nga nismat më në zë në nivel të rëndësis për zhvillimin tonë të qëndrushëm ekonomik që ka marrë qeveria në ditë të parat të janari 2024 dhe pikërisht shtëpine e biznesit. Kemi nderin të jemi të mikë pritur në mjediset e këshyllit të agrobiznesit shqiptar me një nga ekspertët më të mirë të zhvillimit ton rural, të bujësis dhe të zingjirit ushimor dhe pikrish me kërëtari në këti këshili, Zotin Agim Rapaj. Zotin Rapaj, përshëndetje dhe falemderit që nga mikë pritët. Falemderit ju përftesë. Zotin Rapaj, juve keni qenë ndër aktivistët kryesor me ide, me lobim të fuqishëm, pranë qeverisë sonë, në lidhje me interesat e biznesit uh, shqiptarë, në të rësi, për si të agrobiznesit, për i cilit në nivellin më të lartë jeni pikërish të grupimit të këtyre shoqatave të agrobiznesit, që quetë këshili agrobiznesit shqiptar. Më të janar 2024, kërë Ministri Edir Rama dhe e Shtetit për si përmarën dhe klimën e biznesit, para që për para një grupi si përmarësish projektin e shtëpisë të biznesit. Si vërësoni ju këtë nismë? Nisma është pozitive, është dobi prurëse për biznesin, jo vetëm, por edhe për kjeverin, për arsye sepse kriot një klim tjetër një bashkëpunimi, kriot një mënyrë tjetër komunikimi, dhe kriot një hapsirë më e letësuar nga pikpamja burokratike për të bashkëpunuar edhe biznesin me disë vetë vetës, por edhe biznesin me qeverin dhe me donatorët. Êshtë pja biznesit, është përzgjedhur si term, shumë i mirë në kuptimin e termit, por edhe se si pozicion është një pozicion shumë mirë, sepse është balur balë kështë vitë ministrave, është në derën e kryeministrisë, dhe realisht ka disa avantaje që biznesi sot nuk i ka pasur, që të kuptohet të hyshtë në zyrat qëndrore, të qeverisë qëndrore nuk është e athjeshtë, përveç burokracisë, por edhe agendës që atje ka, përveç se regullave të strikte që janë, në shtëpin e biznesit nuk eksiston një burokracie t'il dhe është më e letë për të hyrë. E para e dyta, shpje e biznesit, regulorën e shpjes biznesit, por dhe vetë shpjen e biznesit e ka ndërtuar biznesi, nuk e ka ndërtuar qeveria. Qeveria është e mirë pritur në shpjen e biznesit, por edhe qeveria është e knajhur që të vinë në shpjen e biznesit. Kjo është ana pozitive nga pikpamja formale. Po ta shikosh në thelb të çështjes, shtëpia e biznesit do të trajtoj probleme mjaft thelbësore, sepse ajo do të paradhoma e këshillit ekonomik të biznesit. Duke qenë paradhoma e këshillit ekonomik të biznesit, natyrisht që aty do të trajtohen probleme mjaft të rëndësishme në nivel teknik. Dhe këtu është një përshkallëzim tjetër i shtëpisë biznesit që përveç se do të jetë paradhoma e këshillit ekonomik kombëtar, aty do të punojnë edhe nën në komisionet e Këshillit Ekonomik Komtar në komisionet teknike, të cilët do të ndërtojnë një mardheni ndryshe nga që është ndërtuar më parë, lidur me mjaft të problematika serioze që janë trajtuar dhe do të vjojnë të trajtohan. Mledhja parë e Këshillit Ekonomik Komtar e mbështeti një një njësëm të tiltë të biznesit, dhe njëkosisht filloj me ligjim për dhomat e trektis të, industrisë në Shqipëri për një reformatim tashmë të organizimit të biznesit dhe vazhdoj pastaj me eksportusit që kishin një sër problemesh të rëndësishme, dy hapa shumë do me thënës që në momentet e para të krijimit dhe do të vjojnë vijimësi me gjithë problematiken që do të ketë biznesi dhe që nuk janë pak. Qeveria për mes kryeministrit është shprejur se kërkon të vjetë në prov nga biznesi, duke pritur që përfajsusit më në zëtë të biznesit, por edhe në nivel individual, jo vetëm të shoqatave, të jenë pronar të shtëpisët të biznesit dhe kjo struktur të shërbesi një urë dhe derë bashkëpunimi. Si mund të arjetë kjo? Naturisht që një, një premtim publik i mirë pritur, premtimi publik është një prijësi, nuk besoj se këtu bëhet për të shkohë radhen një premtimi tjil, ba është një premtimi domozdoshëm dhe i mirëpritur nga, nga biznesi. Nuk ka nevojnë që ne të vëmë në provë për qështjet cilat ne jemi të interesuar të dy palet, sepse të dy palet kanë të njitën mëndim tashmë edhe ne themi që edhe kreminisit në vëmë në provë për ato që ka ne do propozojmë, dhe realisht të si do dali prova, por shpresojmë që prova dal me sukses. Ndërko, um, sekretariat i shtëpisë të biznesit, juve folot, zotë i rapën, me shumë të drejt për nën komisionet e, sektoriale, do të informoj dhe ndërgjësoj bizneset, pra struktura vepruese kësaj strukture, shtëpisë biznesit, për sfitën e integrimit e Europian. Si gjukoni këtë detyr të ti, do të arria i të ndimoj biznesin ton, sidomos edhe biznesin agro-ushimor, i cili e ka një sfit të jazakonshme, arritjen e standarteve që kërkojnë për të depërtuar në tregun dhe në zingjirin ushqimor të bashkimit e Europian? Kjo është një sfit dhe fatë gjatë, që në ka filluar prej kohësh, dhe do të vjoj të përbalet me biznesin dhe me kjeverin. është një sfit dhe vështirë, për sektorin e ekonomisë të ushqimit është akoma me vështirë, për arsye sepse Ne këtu kemi të bëjmë me një ndryshim rrinjësor në disa aspekte, me një ndryshim rrinjësor në aspektin e koperimit, sepse koperimi aktual që ne kemi nuk është në përpudhjet me atët që ka bashkimi Europian, ka në praktikën e vetë dhe ka në vërëndarin e vetë. Natërish që të hysh i pak operuar, në bashkimin Europian nuk mund të hysh dhe nuk mund të bashkëpunoshë fermerët e individual shqiptarë nuk me ndohet që të bashkëpunojnë me fermerë të bashkimit e Europian apo me fermat të bashkimit e Europian që kanë në një struktur të mirë përcaktuar dhe të konsoliduar. Këshu që kjo është e rëndësishme dhe duhet mbajtë parasysh. Nivelli dytë dhe element, elementit dytë i rëndësishëm ka të bëjmë e fushën e mekanizimit, inovacionit dhe digitalizimit edhe kjo është një problem shumë i vështiri integrimit për cilin në pëpunojmë, por naturisht që ka problemet e veta, sepse është i lidur me të parin. Ne nuk mund të mendojmë që, po marë fermerët, që janë 354.000, të kënë 354.000 traktorë. është e pa një situatë të tilë të, të fondësohet dhe të realizohet, por është e domozdoshme që këto të koperojnë dhe ne të kemi një sitë mekanizuara për një sitë koperuara dhe një sitë e koperuara të jenë në si përfaqet saktuara që ka një limit ekonomik të Dhe naturisht që këto bëjnë që ne të kemi parasysh sfidin që në apret. Dhe sfida që në apret për mekanizimin, inovacionet dhe digitalizimin është sfida aktuale. Nuk ka nevoj që ne të presim vite, kohët të tjera për të për realizuar këto objektiv, por është e domozoshme që ta bëjmë tani që po shpopullohet vëndi dhe ne kemi shumë nevoj për fuqi punëtore. Ne duhet të ndërpresim shpopullimin për mes këti mekanizmi, për mes këti instrumenti. Elementi të të ka të bëjmë e financimin, dhe disbursimin e fondeve grand, Bashkimi Europian ofrohet me grande, si dhe mos e programet IPA, të para integrimit, të para antarësimit, por kjo ofrim është me kushte, nuk është ofrim uh, si të tuash emergjente, është ofrim i mirë menduar, i mirë programuar dhe i mirë kontroluar. Shqy që në tra këto aspekte e kemi të domozdoshme që ne të punojnë fort për qështjën e integrimit dhe shpia e biznesit, në këtë e ka një detyrë kryesore dhe ne këtu kemi objektivin kryesor. Elementit të retë ka duj me legislacionin dhe aktet në ligjore, ato administrative, që është ndër elementet kyç të integrimit dhe besojmë që Kriministi ka premtuar që do të përdor inteligencën artificiale në këtë fushë, shpresojmë, që të dalë me sukses edhe kjo e inisiativ, që ne të shkurtojmë sa më shumë kohën e paracitjes së dokumentave që duen në bashkimin e Europian. Këto janë katër qështjet që ne do të diskutojmë të shpje e biznesit. Dërko, pjëtja e fundit, Zotir Rapaj, ju me të drejt për mëndët ndër dy veprimet konkrete, shumë të rëndësishme të para të kësaj strukture dhe të qeveris, është edhe ndiman dhe një sektori në vështirësi të eksporteve shqiptare, bëhet fjalë për industrinë e tekstileve dhe të këpudzve për eksport. Punga nën në sektorët eksportuës të bujësis dhe zhvillimit rural, të zingjirit u shqimor, duke parë gjendjen e sotme dhe sfidat e viti, cili nën në sektorë mendoni se duhet ndimuar më shpet dhe më fort? Këtu nuk bëhet tjarë për ndimë, këtu bëhet tjarë për bashkëpunim, për të ka përgjërë një stajnationë, që ka ardhë për disa arsye. Dhe në kote fundit eksporti mori një rritje të vrullëshme si rezultat i financimit dhe investimeve. Po një kosisht edhe objektivit që ne vum dhe që qeveria është në realizim e si për të, të këti objektivi, që është 1 miljard dolar në vitin 2030. Naturisht, kjo është ndarë në vite, dhe kjo është një që shumë e mirë. Kjo program është një program ambicios, por që të arritë këj program, naturisht që duhet të marë parasysh edhe sfidat. Sfida është disbalancimi i kursit e euros dhe i valutave tjera. Kjo sfid nuk realizohet vetëm nga fermeret, është e pa mundur për të përbaluar vetëm për e tyre. Sfida dytë janë kostot, edhe kjo është e pa mundur për të përbaluar për asyës, sepse ka dhe faktor objektiv brënda. Në qofë se fasonët kanë faktor objektiv vetëm qështjen që e këmbimit të valutës, bujësia ka dhe faktorin tjetër objektiv të kushteve të vështirat motit. Përveç ka priqeve të tregut, që fasoneria nuk e ka këtë. Ka priqeve të tregut të bujësia janë ka priqeve që kuptohet nuk janë të mirë, pa, nuk mundi parandalosh, si që mundi parandalosh të kë fasoneria për mes kontratave. Shumë nga subjekte tona nuk lidhin kontrata fatë gjada, dhe kjo i vë para vështirësit dhe para problemeve duke pas parasysh gjitha këto, dhe duke pas parasysh edhe munges në financimit të kove të fundit, që ne kemi për fondet grant dhe fondet e i pardit, edhe kjo është një tjetër vështirësi, dhe për të gjitha këto, kërkohet bashkëpunimi i kjeveris me biznesin eksportus në mënyrë të tjilë që të gjitha palët japin kontribut. Kontribut po je prej kohë biznesi privat i cili nuk e ka ullur ritmin, e asë iniciativen për të vepruar, por qeveria nuk është në nivelin e hapit që ka hedhur biznesi privat është më mraba, për arsye sepse në këtë sektor nuk ka asë një instrument për të përbaluar këto sfida që unë përmada. Dhe prandaj, kote fundit, ne kemi menduar që të rinisim një sër takimesh, ditë në endit do të kemi një takime zënës Ministrë e Përnëve të Jashme dhe për edhe Europës, Zotin Besart Kadia, për të folur për këto probleme, për të aktivizuar institucionet tona diplomatike i ashtë Në vijim do të kemi një takim tjetër me tre ministra, po për këtë qështje, dhe shpresojmë që të arim në një program të përbashkët që të dy palet të punojnë në sinkron me njëra tjetër. Zotin Rapa, ju jo falem shumë për bisedën të sotë. Falem dejit jo. Të nderuar miq, ju jo falem që në ndogjet dhe miru pashim takimit e arshme.